Alleluia, lavtiai chovt soteton, lavtiai chovt soteton, lavtiai chovt soteton, alleluia, alleluia, per ndje shenti e i qallës, sot, falenderoj për ndi që më zgjove, të falenderoj për gjumin, të falenderoj o sot që ti na ruan, na mbron, dora jote fuqishme na ruan, dora jote fuqishme na mbron, o për ndi të falenderoj o sot. Të falenderoj për të gjithë o Perëndi që janë zgjuar mirë, të falenderoj o Zot, Perëndi e shenjtë, që thrasin emrin tënd, o Zot, kërkojnë dorën tënde, kërkojnë fuqinë tënde, kërkojnë fytyrën tënde, Zot, kërkojnë shërimin tënd, o Zot, i bekuar qofsh, o Zot, mirë mëngjes, motër Donike, mirë se erdhe, motër, mirë se erdhe. E falenderoj Zotin për ty, motër, për etjen që ke për fjallën e Zotit. Zotit të bekoft, Zotit të mbuloft me hirin e ti. Zotit të mbuloft, mirë mëngjes, motër Klodiana, mirë se erdhe. Mirë se erdhe, Zotit ju bekoft të gjithve. Zotit ju bekoft, edhe hiri dhe manteli perëndis, dora e Zotit e djathtë të shtrihet mbi ju, mbi fëmijët e tu, mbi familjet tuaja. Gjaku Jezusit qoftë mburoja e fëmijëve të tu, e familjeve tuaja. Haleluja. Nenave, baballarve, vëllezërve, motrave, si në gjak, si në Krisht. Mirëmëngjes Flora, mirë se erdhe. Mirëmëngjes, të bekuar, mirëmëngjes. Mirëmëngjes të bekuarit e Perëndis, Zoti ju bekoft. Le të dëgjojmë një këngë të adhurojmë Zotin, zëri qytetit na të rret, zëri Zotit na të rret, që të zgjohemi sa nuk është vonë. Të zgjohemi dhe të jemi në lutje për familjet tona, për fëmijët ta në mbrojtje, në mbrojtje. Haleluja, haleluja, haleluja. Lavdia i qoftë Zotit, motër Donike, lavdia i qoftë Zotit. Lavdia i qoftë Zotit, unë jam zgjuar që në orën 3, më ka zgjuar Zoti edhe jam lutur, ndërkohë ishte edhe motër Miranda më shkruan, po ti je zgjuar që ne me avash, pse i zgjojmë plejt që kemi shpi, jemi lutur deri në orën 5. Lavdia i qoftë Zotit, gjasë më ushtriva, por nuk është se kam fjetur shumë deri në 6, vetëm një qik në paqe. Zoti është i mirë. Zoti është i mirë. Perëndisë, jemi bite, Perëndisë, haleluja, Zot, faleminderit. Që jemi bite tuo, Zot, na ke dhënë emrin më të bukur, bite, Perëndisë. Jemi bite gjallë, bite mbretit. Jemi bite shumë të lartit. Ska emër më të bukur të jemi bite Perëndisë. A ti që krijoj gjithë qelin, gjithë universin, haleluja sot, zëri të rrët qytetit, falemderit, falemderit o sot, falemderit o sot. Na ile mirë më njësë, motër, mirë se erdhe. Haleluja. Thirjen tënde të ndryqojmë, të te i qojmë, tënde të te i qojmë, aleluja, Zoti ti të re, ti të ti, veri Zoti të të re ty, ti Zoti ti të re, ti të ti, sa nuk e zvojnë, ti Zoti ti të re, ti të ti, Haleluja, Flora, dhe unë i apka që nga Jezus Krishti dhe presim për gjigje, që a i për nga flas, për nga të ras, haleluja. Lavdia i qëmë sëti tonë, lavdia i qëmë sëti tonë, haleluja, Jezus.
Gjavti, Zotit Jezus. Mirë më njës, motër Lindita, mirë se erdhe e bekuar. Si u vive sot, si je, si është ndriti. Zotit po në të retë. Po, aleluja. Amen. Sa nuk është vonë, një gjithë moza, një të erdhe. Zëri zoti ti të reqë të ti. Sa nuk është vonë, zëri zoti ti të reqë të ti. Zëri zoti ti të reqë të ti. Haleluja, lavdia i qoftë Zotit ton, lavdia i qoftë Zotit ton. Zotit të bekot, motër, Zotit të bekot. Mirë më njës, motorita, mirë se erdhe, mirë se erdhe. Motër e bekuar, plot me bekime, të mbushtë Zotit, paqa, fuqia e ti, letë ndi zotëroj në ty, motorita dhe në familjen të ndë. Haleluja, lavdia i qovë Zotit për gjithë se cilin. Lavdia i qoftë Zotit, Blerina, mirë se erdhe, mirë më njës. Që është në Zotin Jezus Krisht. Haleluja. Të jemi ne më shumë se fitim taj. Haleluja. Me antra ti që në në të shi Jezus. Haleluja. Asë në të si, asë të si, asë në në kire. Amen. Amen. Zoti ju në është shpëtimtari. Je shpëtimtari. Haleluja. Je shpëtimtari. Haleluja. Je shpëtimtari. Amen, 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 haleluja, amen, amen. Asgjë nuk do më ndajë sot.
Gjë, o Zot, nuk do në ndaj nga thellësit, nga dashuria jote, as një loj kryese, as lartësia, as gjërësia, as një gjë nuk do në ndaj nga dashuria jote, Perëndi. Ne vim për para teje dhe kërkojmë, o Zot, të në mbushësh në këtë mëngjes plot me gëzimin tënë, o Zot, zemra tona, mandje tona, Perëndi, shpirtin tonë, o Zot, na e mbush plot me gëzimin tënë, me dashurin tënde, Perëndi. Kur ne jemi plot me dashuri, o Zot, ne do derdhim dhe do japim dashuri dhe për të tjerët, o Perëndi. O Zot, imi shenjt, i bekuar qoftë tembri jot, i bekuar qoftë Zot, i bekuar qoftë Zot, i lartësuar qoftë tembri jot, i lartësuar qoftë tembri jot, Jezus Krisht. O Perëndia i mi shenjt, ta adhuroj të dua, o Zot, të dua, o Perëndi, na vajos, na mbush, o Perëndi, vim si e në bosh për para teje, na ndërto, o Perëndi, na sill fjalët e dura, o Perëndi, na mëso, o Zot, me strategji të reja, si të lutemi, Zot, për familje tona, për motrat, për vlezrit, për fëmije tanë, o Perëndi, na mëso ti, o Zot, se ti e strategu jon, ti e ati yn, ti e i plot fuqishmi, ti e i kudo ndodhur, ti je, o Perëndi, dhe s'ka tjetër, Jezus Krisht, ta adhurojmë, dhe duam, o Zot, veprën tënde, e duam, o Zot, dhe ngrem lartë emrin tënd, jemi këtu për para të lartësojmë emrin tënd, o Zot, jemi për para teje, për para fronit tënd, të lartësojmë emrin tënd, Jezus, emrin tënd, veprën tënde që ti bëre, o Zot, për ne që vajte në kryq, o Zot, për mua më kataren, për mua më kataren, o Zot, sepse ne jemi të lindur, jemi të ngjizur më katar, o Zot, që nga Adami dhe Eva, jemi të lindur më katar, por ti vajte në kryq dhe i more të gjitha më katet, i lave me trupin të anti, more mbi shpatullat e tua, na le, o Zot, të pasur, të çliruar, Perëndi ti vajte në kryq dhe more varfërin time, varfërin e motrave dhe vlezërve që ne të jemi të pasur. Ne të jemi të pasur me emrin tënd, jemi të pasur, o Zot, në përmjet gjakut tënd. Ne, o Zot, jemi të shëruar në përmjet vuratave të tua, sepse ti i more së mundjet, ti i more, o Zot, të raurat, ti i more gozhdët, o Perëndi, dhe falemderit, o Jezus, falemderit, o Zot, që more kryqin në vendin tim, more kryqin në vendin e motrave dhe vlezërve të mi, që kërkojnë në emrin tënd, që thërrasin në emrin tënd, që kanë etje, o Zot, të pinë ujë të gjallë, o Perëndi, nga ti, nga dora jote. O Zoti im, Perëndi e shenjtë, shkëlqeje fytyrën tënde në këtë mëngjes. Shkëlqeje, o Zot, le të ndris fytyra jote mbi bitë tua, o Perëndi, mbi të gjithë ne, o Zot. Ne marrim gjakun e Jezusit mburoj nga majë e kokës edhe deri tek majë e thorit. E marrim mburoj e veshim çdo shigje, o Zoti të ligut, që shikon, o Zot, ne që jemi drejt për drejt live, se ka njerëz që janë nga jashtë e shikojnë kalimthi dhe kush e di çfarë thon. Asnjë lloj shigjete e drejtuar drejt nesh. Ne, o Zot, shkëlqimi yt në fytyrën ton le të bëhet një pasqyrë dhe ato shigjeta të kthehen mbrapsh. Të kthehen mbrapsh, Perëndi. Ne kemi gjakun tënd të mburoj. Gjaku yt të shmburoj mi mua, mbi të gjithë motrat dhe vëllezrit që janë në këtë faqe, të gjithë ata që do dalin dhe më vonë, mbi motër dilen, gjaku jot Jezus Krisht mburoj, bekoje, o Zot, gojën e saj, beko shërbesën e saj, bekoje fjalën që ajo ndan, Zot, vajose, Perëndi e shenjtë, i bekuar qofsh ti, o Zot, i bekuar qofsh, o Zot, rrit e besimin ton, na rrit në ty, o Zot, na rrit, na forco, Perëndi, largo frikrat nga motrat dhe vlezrit e mi, largo, Zot, çdo lloj frikre nga kjo jeta, nga Covidi, nga viruset, nga sëmundjet, frik për jetën, frik për punën, frik ku do gjej shtëpi, frik për në shkollë, frik për fëmijët, të gjitha llojet e frikrave, ne i marrim dhe i gozhdojmë në kryqin tënd, Zot, sepse ti ishe një Zot trim,
Ti vajte në kryq, Perëndi, të mendojmë vetëm kryqin që ti more, trimëria jote, urtësia jote, dashuria jote për ne, Zot, vajte në kryq, u gozhdove, u rafe, u bështyve, çfarë nuk more. Çdo pikë e gjakut që rodhi nga trupi jot, është jetë, për mua si shpresë, për mua mjafton, vetëm kryqi jot, gjaku jot, emri jot, dhe unë kam gjithçka, dhe unë kam gjithçka, unë dhe familja ime, unë dhe motrat e mia që janë këtu përpara, në anën tjetër të telefonit dhe vëllezrit e mi, kam gjithçka, kur mendojmë kryqin tënd, vurratet të tua, shërimin tënd, ti more për ne o Zot, falemderit, për këtë faqe të bekuar, laje me gjakun tënd, emrin e faqes, Jezusi është Zot i gjithë shqipfolësve. O Zot, atje ku nuk e arritur akoma, Zot, edhe cepat edhe fshatrat o Perëndi, që ndoshta nuk kanë internet, ti do t'i qosh, o Zot, dhe të kapet gjithë nga kjo faqe. Le të bekohen të gjithë, o Perëndi, me fjallën tënde, me bekimet e tua, Zot, se ti ke për të gjithë, o Perëndi. Ti e ke mbushur tryezën plot, ke për të gjithë bekimet, o Zot, ke për të gjithë, o Perëndi, i bekuar qofsh, o Zot, bekoje këtë fjallë në emrin e Jezusit, unë them po dhe amen, them po dhe amen. Haleluja, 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 të bekuar, Jezus i Shqipëri, mirë më ngjes, mirë se ke ardhur, motër sherife, mirë më ngjes, Zoti të bekoft, Santiago, mirë më ngjes, mirë se ke ardhur, bekime, Zoti të bekoft, ty familjen tënde, gjithë çfarë ke, Zoti ju bekoft, Zoti ju bekoft, i bekuar qoftë emri Zotit ton, i bekuar qoftë emri Zotit ton, lavdia i qoftë Zotit. Për të gjithë ata që janë të rinj që nuk më njoftin, unë jam Shpresa Muça, vajz nga Fieri, nga fshatrat e Fierit nga Libofsha, e martuar në Librasht, për momentin jetoj në Itali, familjen e kam në Shqipëri. Kam 3 fëmijë dhe jam gjyshe e 2 nipërve të bekuar, Samuel dhe Gabriel. Lavdia i qoftë Zotit që na ka bekuar, lavdia i qoftë Zotit, sepse Zoti ju në është i mirë. Dhe si vjetë në 2022-shin, s'më kujtohet mirë nga muaj, maj, prill, maj, diçka këshu kam pranuar Jezusin që ka marrë pjesë në kish, bëj 10 vjetë në besim. Bëj 10 vjetë në besim. Anife, mirë më ngjes, mirë se erdhe motër. Mirë se erdhe, po motër e dashur janë të gjitha frikrat që i ligu do kërkon të mbjelli tek neve për fëmijët, për obobo shkolla, si do vej, mëson, s'mëson. I ligu është luani vurbulues, është rotulohet. Dhe këtë përpi më përpara, trafiku, makinat në zonat në ku jam unë këtu për shëmbull që jetoj, them si do vejte makina, mos nuk ja di mirë vendit se në shmësuar në Shqipëri e merë tani që është në Tiranë, djalimi i vogli për shëmbull, e merë fugonit e poshtë pallatit edhe e sjellë, si do kaloj, si do vej, vijat e bardha, kryqet, makinat, sepse janë të gjitha dhe janë të tëra frikrat, por ne le t'ja dorëzojmë Zotit, të gjitha frikrat tona, dhe Zoti është ai që i ruan. Mirë më ngjes, motër Leonora, mirë më ngjes, motër Refie, mirë se erdhët, Zoti ju bekoft. Pra, t'ja dorëzojmë të gjitha frikrat tona, Zotit ton, sepse ai është që i ruan, i mbron, dhe le t'i vëm gjakun e Jezusit mburoj, mbi fëmijët tan, mbi burrat tan, sepse janë dhe në punë, nuk e dim punoj ndërtim, punoj me makina, ti bekoj makinat e tyre, nuk i di punët e familjarve tuaj, të fëmijëve, të burrave, çfarë do lloj me makina, me traktor, në fshat, gjakun e Jezusit mburoj. Kudo që punon,
Gjaku i Jezusit mur mbrojtës të mbroj, punon në ullinj, nuk e dihet, ka pun nga më të ndryshme për të korur, për të përdorur makinën korse, për në behar kombajnat, traktorët, punoj me maune, nuk e di unë çfarë punësh janë. Ka ndërtim, janë nga më të ndryshmet punët që Zoti ka krijuar. Haleluja! Haleluja! Amen! Amen! Lavdia i qovë Zotit, jenë Perugia, nuk e di se nga bie motër Anife, unë jam në San Remo, Perugia se kam i denë se nga bie. Lavdia i qovë Zotit, lavdia i qovë Zotit. E unë jam në punë, nuk e ledot zonjën. Unë nuk e le do të zonjën, lavdia i qoftë Zotit. Ne sot do vazhdojmë librin që kemi nisur të flasim hapur për stresin. Në këtë kohë që ne po jetojmë, si që janë frikrat, është frikrat janë ato që e mbjellin edhe stresin të gjitha në jetët tona. Në jetët tona. Është nga motër Dilja, po, jo nga unë. Mirë më ngjese bekuar Elvira, mirë se erdhe, Vefi Vebiu, mirë më ngjese, mirë se ke ardhur. Lavdia i qoftë Zotit. Pra le të vazhdojmë, shkaktarët e stresit, stresorët, thot. Autoria e librit, Joyce Meyer, mirë më ngjese Mirella. Gjithçka mund të kthehet në stresor, në stres. Për shembull, shkon në dyqan dhe shqetësohesh për shkak të çmimeve të larta. Ky mund të jetë shkaktar stresi për ty. Më pas, stresor mund të jetë procesi i bërjes së pagesës për ushqimet. Kasierit në radhën tënde i mbarojnë të hollat në kas dhe duhet që ta mbyll. Ti mban radhën tek një kas tjetër dhe do të thot se ke marrë 5 artikuj të cilve u mungon çmimi. Kasieri telefonon për të marrë çmimet për secilin prej tyre dhe ti duhet të presësh dhe radha pas teje zgjatet. Një stresor tjetër mund të jetë makina që fiket dhe ndalon në mes të trafikut, si që ndodhi vajzës time në Bear kur isha. Ju fik në mes trafikut, erdi policia, i fërshëllente, një stres, djali i qante, unë isha brënda të spitali, po bëja do merja vizitën me qunin e vogël për sytë, ajo për të kaluar në një krah tjetër andej ma tanë, ju fik makina në mes rrugës, djali vogël e kishte mbrapa të lidhur, më merë të hajde, moj mami, pse po vënohesh tash, mami të mbaroj punë. Quni qante, ajo filloj qante, lavdi Zotit, thiri një e ndimoj që i karikoj baterin, edhe i ikën pasaj, nuk ju fik më bateria, kemi ikur deri librasht, nuk ju fik që në atë moment, i ligu të tundon në çdo lloj mënyre. Nëse stresorët, thot autoria, nuk menaxhohen si ç'duhet, të marë së bashku, ata mund të çojnë drejt pikës së thyerjes. Për shkak se shumë prej stresorëve në jetën tonë, ne duhet të mendojmë se si të paksojmë efektet e tyre ndaj nesh. Emilian Mile, mirë më ngjes, kërkon të vish live, mirë më ngjes motër Neslie, kërkon të vish live, po apo jo, kërkon të vish live,
Lavdia i qoftë Zotit. Stresorve në jetën tonë, ne duhet të mendojmë se si ti paksojmë efektet e tyra, e tyre, ndaj nesh. Ne duhet të mësojmë, ti bindemi Romakve 12:16. Dhe të përshtatemi shpejt veten me njerëzit, gjërat. Kur nuk mund t'i kontrollojmë, dot të gjitha rrethanat tona. Ne mund t'a ndryshojmë ose përshtatim qëndrimin ton në mënyrë që të mos i lejojmë këto rrethana të na stresojnë. Shikojmë tek Romakët 12:16, çfarë fjala e Zotit na thot. Romakët 12:16. Kini të njëjtat mendime njëri me tjetrin, mos lakmoni për lart, por rini më të përulurit, mos e mbani veten për të mençur. Rudi, mirë mëngjes. Lume, mirë mëngjes. Mirë se erdhe motër e bekuar. Haleluja, lavdi Zotit, gjithta emra të rinj, lavdia i qoftë Zotit, lavdia i qoftë atit ton. Zoti ju bekoft, mirë se keni ardhur në shtëpinë e Zotit. Pra, vazhdoj me fjalën që autorja Joyce Meyer na flet. Lufto me stresin ose mbathja, ose lufto, ose lëre që stresi të të mundi tyja. Trupi i njeriut është i ndërtuar në mënyrë të atill që sa herë që ndjen frik ose rrezik, ai reagon për të mbrojtur. Për shembull, nëse ti po ecën me makinë në rrugë dhe të duket se makina përball teje mund të përplaset me tënden, trupi yt do të veprojë në mënyrë instiktive. A i do të marë automatikisht masa mbrojtse, si që janë sekretimi i adrenalinës në përgatitje për të përballur me një situatë krize ose për të shmangur atë. Shyqërie tace, mirë se erdhe, motër. Ky reagim është ai që profesionistët e quajnë lufto ose mbathja. Trupi yt të përgatit të përballesh me situatën, të luftosh ose t'i largohesh rrezikut. Sido që të jetë trupi yt së brendshmi, po reagon në mënyra të cilat ti as që i kupton plotësisht. Këto reagime kuptohet i shkaktojnë stres sistemit tënd. Imagjinata është po aq e fuqishme sa realiteti, sepse ashtu si e mendon në zemër të ti, ashtu është ai. Pra, kur ti e mendon makinën që ke përpara, thot autorja, mendon që do të vi, dhe ajo dhe mundet të vi, por nëse ne nuk lejojmë që të mbjelli asnjë lloj imagjinate. Përse ne duhet të imagjinojmë në këtë mënyrë? Pra, duhet të luftojmë me stresin, me të imagjinojmë gjëra të mira, jo të imagjinojmë që kjo makinë që është përpara do t'i bjerë makinës time. Diçka shumë interesante, pra,
Të lexojmë tek fjalët e urta 23:7, çfarë na thot? Fjalët e urta 23:7. Sepse, thot, ashtu si mendon në zemër të ti, ashtu është ai. Ha dhe pi, do të thot, por zemra e ti nuk është me ty. Zemra e ti nuk është me ty. Pra, zemra jon, kur ne mendojmë dhe imaginojmë ato që nuk janë të mira, nuk është në Zotin. Mirë mëngjes, motër Arta, mirë se erdhe e bekuar, Zotit të bekoft, Zotit të bekoft edhe të mbështjelt në krahët e ti fort. Haleluja! Pra, diçka shumë interesante për fenomenin lufto ose mbathja, është se nuk ka nevoj të jesh në një situatë realisht të rrezikshme që trupi yt të reagoj. Mjafton që ta mendosh atë, apo ta ëndërrosh, ose edhe të kuptosh një situatë të tillë dhe kjo bën që trupi yt të shfaq të njëjtat reagime mendore, fizike dhe emocionale. Pra, kur i mendojmë, kur mendojmë vdekjen, kur mendojmë aksidentet, kur mendojmë gjithmonë janë të trishtueshme dhe të ta imagjinosh që kur dëgjojmë u bë një aksident edhe në moment i ligut vjen të mendosh për një tafërmin tënd, për fëmijën, për që kur mos qoftë, nuk duhet as ta mendojmë, as ta mendojmë fare. As të mos e mendojmë, sepse në moment fillojnë reagimet mendore, fizike, emocionale, të futet ajo frika, të futen gjithçka, pastaj i ligu fillon të punoj, por ne mos ti lejojmë, motra dhe vlezër, në mënyrë absolute, ti refuzojmë, largo Satan emrin e Jezusit nga mendja ime, se nuk dua të fillojmë të mendojmë mendime të bekuara për ndërtim. Djali im do mbaroj shkollën, djali im do bëhet doktor, do bëhet inxhinier, do bëhet hidraulik, do bëhet mekanik, do gjithçka çfarë është sot. Do marri një nuse të bekuar, do marri këtë, do bëj të gjitha gjërat e bekuara që Zoti na ka dhënë. Mirëmëngjes Gjensila, mirë se erdhe motër. Pse të mendojmë ato që nuk janë të mira për ndërtim? Haleluja, lavdia i qoftë Zotit. Atë ka ndodhur ndonjëherë të jesh shtrirë në shtrat natën dhe të kesh dëgjuar një zhurmë të vogël që e nxit mendjen tënde të imagjinoj gjëra. Ti je shtrirë, aty plotësisht i sigurt dhe i mbrojtur. Me gjitha të filon të djersisësh, goja të thahet dhe zemra filon të re, e të tjera gjëra. A nuk është e habitshme se si vetëm të menduarit e rrezikut mund të shkaktojnë të njëjtën reagim si kurse edhe rreziku i vërtet? Këtu e kuptojmë pse Bibla na paralajmëron për rëndësinë dhe ndikimin e jashtëzakonshëm të mendimeve, të emocioneve tona në jetën tonë të përditshme. Një tjetër shembull është reagimi ynë ndaj thashe themeve të paqarta për shkurtime të mundshme në punë. Kur njerëzit dëgjojnë këtë lloj thashe themi, në përgjithësi ata nisin të shqetësohen. Disa njerëz shqetësohen deri në pikën sa që bëhen mbëdhimje stomaku. Thashe themi ka patur tek ata të njëjtën efekt si kurse edhe fakti real.
Me gjitha të, thashe themi, nuk është asgjë më shumë se sa një imaginat. Fuqia e mendjes, e mendimit, e imaginatës dhe emocioneve është e jashtëzakonshme. Dhe po aq reale sa dhe fuqia e botës fizike. Ne duhet të bëjmë çdo përpjekje për të mos u shqetësuar, për të mos u trembur, për të mos dhe të mos risjellim në mendje situata që na shqetësojnë nga ana emocionale. Mirë mëngjes, Kreshnik Tabaku, mirë se erdhe, Zoti të bekoft. Zoti të bekoft. Pra motra dhe vëllezër, kjo ishte lufto ose mbathja. Tani do të vazhdoj me rezultatet e stresit. Çdo situatë e frikshme ose stresuese e shkaktuar nga mendja ose emocionet tona ka të njëjtin efekt mbi trupat tanë, si kurse dhe një situatë reale krize. Mirë më njësë, motër Ismete, mirë se erdhe. Kam lexuar disa përshkrime lidhur me atë që ndodh në trupin kur ai reagon ndaj një situate stresuese. Stresorët, cilët do qofshin ata, bëjnë që në tru të dërgohen impulse. Truri kombinon dhe integron emocionet me arsyen. Gjatë këtij procesi, personi i ndodhur përballë stresorit e analizon situatën. Nëse percepton se ajo përbën kërcënim, trupi i tij kalon në kundër veprim, lufto ose mbathja. Lufto ose mbathja. Sistemi nervor reagon në tre mënyra. Ai stimulon në mënyrë të drejtë për drejtë organet të caktuara, zemrën, muskujt dhe sistemin e frymarrjes. Me impulse elektrike që shkaktojnë shtim të menjëhershëm të rrajeve të zemrës, rritje të presionit të gjakut, tension muskular dhe frymarrje të shpejtë. Pra kur ne stresohemi shumë, kalojmë në këto. Frymarrja, tensioni i gjakut, rrajet e zemrës, gjithashtu edhe muskujt, tension muskular. Ndjejmë edhe lodhje të trupit, lodhje të muskujve, janë të gjitha nga stresi. Ai sinjalizon palcën e gjendrës mbi veshkore. Ajo pjesë e gjendrës që prodhon adrenalin, që të sekretoj hormonet e adrenalinës dhe noradrenalinës që e lajmërojnë dhe e përgatisin trupin për të vepruar. Ky reaksion fillon gjysmë minute pas të parit, por zgjat 10 minuta më shumë. Fillon sapo ne marrim stresin, për gjysmë minute fillon trupi të reagoj. Nervozja, do më thënë, stresi që ne kemi përballë dhe që po kalojmë, për gjysmë minute fillon, por zgjat 10 minuta. 10 minuta, motra dhe vëllezër, nuk janë pak që të kesh tension të lartë të gjakut, të kesh presion dhe rrafje të zemrës për 10 minuta, njeriu ikën dhe nga kjo jetë. Pra nuk duhet të mbjellim stres, nuk duhet t'i mbajmë.
por të luftojmë. Të luftojmë, sepse thot lufto ose mbathja. Mirë më ngjes, motër Zybe. Adi Adelina, mirë më ngjes, mirë se keni ardhur. Beta Selamaj, mirë më ngjes. Lavdia i qoftë Zotit për të gjithë juve. Pra, fillon mbas gjysë minute, pas të parit, por zgjat 10 minuta më shumë. Sistemi nervor stimulon gjithashtu hipotalamusin në tru, i cili sekreton një lënd që stimulon gjëndrën e hipofizës. Gjëndra e hipofizës sekreton një hormon që i nxit gjëndrat mbiveshkore të vazhdojnë dhe sekretojnë hormonin e adrenalinës dhe të noradrenalinës dhe të fillojnë dhe sekretojnë kortisolin dhe kortikosteroidin që ndikojnë tek metabolizmi, përfshirë këtu edhe në rritjen e prodhimit të glukozës. Ky reakcion i tret i zgjatur ndimon në ruajtjen e energjisë nevojshme për të reaguar në një situatë rrezikshme. Pothuajse çdo sistem i trupit përfshihet disa më shumë se sa të tjerët për të reaguar ndaj stresorit. Haleluja, është një libër, vla Kreshnik, i Joyce Meyer, të flasim hapur për stresin. Sa herë që ne emocionohemi, stimulohemi, ose shqetësohemi, sistemi ynë ngarkohet vetvetiu, ose për të luftuar, ose për të larguar, për të mbrojtur veten nga situata e rrezikshme, ose kërcënuese që ai percepton. Më pas, kur qetësohemi sërish, trupi ynë del nga gjendja e alarmit dhe fillon të funksionoj normalisht, ashtu si duhet të funksionojnë pjesën më të madhe të kohës. Herën tjetër do të përballemi me një situatë stresuese ose do të shqetësohemi, i gjithë procesi do të rinisë nga e para. Dhe pasi të qetësohemi, trupi do të funksionoj sërish në mënyrë normale, si Joyce Meyer. Dhe kështu me radh, lart e poshtë si pas situatës son të ndryshme mendore dhe emocionale, por efektet e këti tensionimi të tepërt dhe çtensionimi mund të kenë pasoja afatgjata dhe të thella në jetët tona. Arsino Çepele, mirë më ngjes, mirë se erdhe. Mirë se erdhe, motër e bekuar. Mirë se erdhe. Haleluja, lavdia i qoftë Zotit ton. I lidhur nyje, është kapitulli tjetër. Lastiku ka një aftësi të habitshme për të zgjatur sa gjatësia e ti maksimale dhe për të kthyer saktësisht në formën e ti originale. Por sa herë mund të bëj këtë pa u dobësuar ose pa u këputur, ku punoj në zyrë dhe këpus në një lastik, ja bëj fundet nyje sepse dua që ta përdor për të kapur diçka. Ndonjëherë në jetën tonë të përditshme,
ne zgjatemi përtej asaj që është arsyeshme dhe e përballueshme dhe këputemi ashtu si llastiku. Më pas, mundohemi që t'i lidhim prap fundet dhe vazhdojmë me të njëjtën sjellje që na bën të zgjatemi, e zgjatemi dhe sërish të këputemi. Kur një llastik që e kam lidhur këputet sërish, ai zakonisht këputet në një vend tjetër, dhe unë e marë dhe e bëj sërish fundet nyje. Kur ne vazhdojmë të zgjatemi dhe të këputemi dhe të lidhim prap fundet, na duket si kur jemi të lidhur me nyje nga të gjitha anët. Duam që zgjidhja të jetë largimi i shkaktarve të problemeve që na ka lidhur nyje, kur në të vërtet, burimi i stresit nuk janë vështirësit, rrethanat dhe situatat. Burimi kryesor i stresit është përballimi i problemeve me këndvështrimin e botës dhe jo nga këndvështrimi ynë, sepse nga këndvështrimi ynë si besimtar të Jezus Krishtit, princit të paqes. Pra është këndvështrimi ynë se si ne i shikojmë problemet tona dhe si i shikon bota problemet tona kur ne se jetojmë dhe me ata që nuk janë në besim. Dhe kur ne kemi një problem, fjala e parë që thonë ata që nuk besojnë, ku e ke Zotin tënd, që ti je smurur, që djali yt ka këtë problem, që burri yt pin, që burri yt nuk punon, ku është ai Zoti jot që nuk e bind? Dhe ne fillojmë, i mbjellim, dhe ne fillojmë, pastaj i hapim ne probleme. Elton baba, mirë se erdhe, mirë mëngjes. I hapim vet probleme të ligut që ai të na stresoj. Ja hapim vet dyert. Por ne duhet vazhdojmë vetëm me lutje. Dhe ne i themi, Satana je poshtë kanëve tona, se ne, Zoti ynë është lartë, ne jemi këtu afër Zotit. Dhe ai tek se dhe në mëngjes kur jam lutur, si që thash, ato dy orë, Zoti më soli ndërmend tek Zanafila 3, unë e kam darë dhe dje atë tek Zanafila 3, ku gruaja vargu 15, që fjala e Zotit thot, dhe unë do të shtij armiqësi midis teje dhe gruas, midis farës sate dhe farës së saj. Fara e saj do të shtyp kokën tënde dhe ti do të plagosësh themrën e farës së saj. Pra, Zoti na ka dhënë fuqi dhe pushtet që ne ti themi të ligut largohu nga unë, largohu nga familja ime, largohu duart nga fëmijët e mi, nga financat, nga punët e tona, nga punët e fëmijëve tanë, sepse ne i përkasim Jezus Krishtit. Pra, a i thot që unë do të shtije armiqësi, thot, në kohën kur Eva dhe Adami më katuan që djali
i të ndoj. Djali i të ndoj. Jezusi, thot autorja, vazhdoj me fjallën, na la paqen e ti. Paqen po ju lë, paqen time, personale. Po ju a jap, unë ja u jap, por jo si që je bota. Zemra juaj mos u trondit dhe mos u friksoft. Mos lejoni, më t'ju shqetsojnë, apo acarojnë ndo një gjë dhe mos i lejoni vetes që të keni frik dhe të trembeni, apo të fshiheni dhe të ndiheni të pas sigurt. Pra tek Zoti ynë ne gjejmë siguri dhe të mos lejojmë, motra dhe vlezër, asnjë lloj frike, asnjë lloj frike, asnjë lloj pasigurie. Tek Zoti ynë ne gjithçka kemi të sigurt. Dora e ti e fuqishme na mbron. Dora e ti e fuqishme na mbron. Mirë më ngjes, bie Perëndis, mirë se erdhe e bekuar. Zoti të bekoft ty dhe familjen tënde. Jezusi nuk tha asnjëherë se ne nuk do të përballemi me ndonjë gjë shqetësuese ose zhgënjyese. Gjoni 16:33. Ta lexojmë çfarë na thot. Gjoni 16:33. Ju kam thënë këto gjëra që ta keni paqe në mua. Në botë do të keni mundime, por merrni zemër, unë e munda botën. Haleluja, haleluja. Në botë do të keni shtërngim, por ai tha se do na çlironte nga të gjitha mundimet tona. Ju kam thënë këto gjëra që ta keni paqen e përsosur në mua dhe mbaron, por merrni zemër, kini kurajo, jini të sigurt, kini besim dhe jini të patrembur. Unë e munda botën, unë e kam mundur botën. Ja kam hequr asaj fuqin për t'ju lënduar dhe e kam mundur atë për ju. Pra në kryq, kur vajti tha, unë e munda botën. Unë e mora kryqin për ju që ne të mos kemi frikë, të mos kemi stres, por të jemi, të mos jemi të varfër, të mos jemi sëmurë në përmjet vuratave të Zotit tonë, ne marim shërim. Në kryq a je mori varfërin tonë dhe ne jemi të pasur, sepse jemi bite mbretit, jemi bite Perëndis, jemi bite shumë të lartit, lavdia i qoftë Zotit. Dhe ne nuk kemi asnjë lloj, nuk duhet ta pranojmë asnjë lloj stresi. Mirë më ngjes, motër Resmie, mirë se erdhe. Mirë se erdhe. Edhe pse do të na duhet të përballemi me gjëra shqetësuese, ne mund të kemi paqen e Jezusit sepse ai ka mundur botën. Dhe ai ka hequr botës fuqin e saj për të na lënduar. Ai na la fuqin për të mos e lejuar më veten që të shqetësohemi dhe të acarohemi. Paqja është në dispozicionin ton, por ne duhet ta zgjedhim atë. Haleluja! Pra, ne duhet ta kërkojmë paqen në moment që i ligu na streson, na nevrikos, vjen na flet. Lutu Zotit paqen, paqen tënde, jo si na e je bota, por siç na e dhe ti o Zot.
paqen të ndër, Mjelda Koroveshi, mirë se erdhe motër. Fuqia e Zotit është kapitulli tjetër dhe ta mbyllim për sot. Të bëjmë edhe në një lutje. Jezusi dërgoj para prakisht 12 dishepuj dhe 70 të tjerë, 2 nga 2 në çdo vend ku kishte ndërmend të shkonte. Para se të niseshin ata, ai u tha atyre, shkoni, ja unë ju dërgoj si qëngja në mes të ujqërve. Por ai përgatiti ata për kundërshtin që do të hasin, pasi u kthyen dhe raportuan, Zot, edhe demonët na nështrohen në emrin tënd. Ai tha, ja, ju dhash pushtet të shkelni për mbi gjarprinj dhe akrepa, dhe forcë dhe aftësi fizike dhe mendore, mbi çdo pushtet të armikut, ajo që zotëron ai dhe asgjë nuk do t'ju dëmtoj, tek Luka 10:19. Ta lexojmë çfarë na thot. Tek Luka 10:19. Ja, ju dhash pushtet të shkelni mbi gjarprinj dhe akrepa dhe mbi çdo pushtet armikut dhe asgjë nuk do të mund t'ju dëmtoj. Haleluja. Ajo që ai u tha atyre vlen edhe për ne sot. Ajo që po përgatiteni të bëni nuk është e lehtë. Do të përballeni me probleme, por nuk është nevoja të shqetësoheni apo të irritoheni. Unë ju kam dhënë autoritetin, fuqin, forcën dhe aftësin që ju duhet për ta mposhtur fuqin e armikut. Dhe asgjë nuk do t'ju mund nëse i përballoni gjërat me mënyrën e duhur. Me mënyrën e duhur, haleluja. Pra, me fuqin e Zotit, me paqen e Zotit, me dhuntit që Zoti na ka dhenë, ti përdorim për familje tona për ta mundur të ligun, për ta mundur të ligun, le të hajemi dhëm për dhëm me satanin, nuk ka çfarë na bën, se ne kemi Jezusin në kraun e djathtë, ne kemi Zotin ton në kraun e djathtë, pra mos kini frik, mos lejoni frikrat në veten tuaj, në mendjen tuaj, sepse Zoti është me ne. Zoti është me ne. Zoti është me ne. Unë e kalova një situatë me bashkëshortin tim, i ligu e provokonte dhe e tundoi mbasi bëri lutjen e shpëtimit, thoshte hajde, ktheu, sqarojmë dy gjëra se në telefon për ditë, edhe unë duke diskutuar, duke u grindur dhe duke lutur, duke agjëruar, me Zotin ja dola, lavdia i qoftë Jezusit. Lavdia i qoftë Jezusit, nuk duhet të trembemi kur i ligut vina të na tundoj. Dhe për fëmijët, çdo lloj stuhie, ne thoshim më përpara se njifja Zotin. Çfarë ju dha njeriut dhe nuk e kaloi dhe nuk e duroi. Gjithçka me Zotin, por tani që unë e njoh, fuqinë e Zotit tim dhe dorën e Zotit e kam parë në gjithçka në jetën time, gjithçka në këto 4 vjet që unë jam këtu në Itali, largimi, fëmijën e lashtë vogël, Akselin e kam lënë, ishte 6 vjeç kur unë kam ardhur, që i bëri 10 vitin që kaloi, 6 vjeç ta lësh i fëmijë vetëm me burrin, e të menduarit, Zoti më ka bërë më të fort, Zoti më ka bërë që dhe largësin dhe nga fëmijet dhe nga niprit, goca që është atë zane, lindi, kumbasi lindi vajta, gjithë shka në Zoti në rritë, është
Kjo largese imja ishte nga Zoti që ai të më forconte, të më rriste, të më afronte me veten e ti Zoti, me fjalën që unë të dilja këtu dhe të ndaj fjalën e tia. Kjo ishte ajo që ai më largoi, që atje ishte plani i Zotit, më solli këtu, të shpëtoja motrën time, të shpëtosh edhe motra tjetër që është në Korçë, mu drejtua, ashtu erdi një situatë që Zoti e drejtoj të kun, motrë më mba në lutje dhe i drëgova Biblën, lavdia i qoftë Zotit, në kore kord për dy ditë ja ka drëguar Andi, e ka marë, kam folur, dhe ajo po ecën me Zotin, avash avash Zotit do të arris, por Zotit ka një plan, ka një qëllim që të qonë dhe duhet i bindemi fjales Zotit. Duhet, mirë më njës motra ime Manushaqe, mirë se erdhe motre bekuar, e falenderoj Zotin për tyja që të bleu dhe të bëri bijen e ti të bekuar, të artë, të argjënd, të larë me arë, të larë me arë dhe me argjënd të ka bërë. Lavdia i qoftë Zotit për tyja, lavdia i qoftë Zotit. E shkatërojmë këtë andër të keqe që ti ke parë motër. E shkatërojmë në emrin e Jezus Krishtit. E shkatërojmë dhe mos e mendo në emrin e Jezusit, në shpallim paqe mbi familjen tënde, motër Vitore. Shpallim paqe, shpallim mbrojtje hyjnore, mbrojtje qellore nga Zoti ynë. Ne mbulojmë familjen tënde me mantelin e Perëndisë gjallë. Hiri Zotit le të bjerë mbi familjen tënde. Mbrojtje, aktivizoj me engjëjt mbrojtës tek fëmijët e tu, tek fëmijët e niprit, tek familjarët, motra, vëllezër, çfarë ke. Çdo udhëtim që kanë me makina, me avion, nëse udhtojnë familjarët e tu, ne i shpallim të mbrojtur me gjakun e Jezus Krishtit. Ne i shpallim, o Zot, mbrojtje qellore, mbrojtje hyjnore, mbrojtje hyjnore në emrin e Jezusit për familjen tënde. Dhe merr paqe, motër, merr paqe në emrin e Jezusit. Paqja e Jezusit, paqja e Jezusit. Mos mbill asgjë, motër, shkatroje sepse i ligu të vjen në mënyra të ndryshme. Shkatroje në emrin e Jezusit. Mirë mëngjes, motër Lirie, mirë se erdhe, motër e bekuar, Zotit të bekoft. Eli, mirë mëngjes, motër. Lavdia i qoftë Zotit. Mos mbill asgjë çfarë i ligu ka sjell në ëndër. Shpallim mbrojtje në Jezus Krishtit, shpallim mbrojtje, hyjnore, aktivizoj mendjet në të gjithë familjarët e tu, nëse fëmijet kanë makina, ulltojnë, gjaku Jezusit lajmë rotat, gomat, timonin, motorin e makinës, gjamat, gjithçka i lajmë me gjakun e Jezusit, i lajmë, i pastrojmë dhe bekojmë, çdo mjet që do ulltojnë familjarët e tu. Edhe biciklet qofte, laj me gjakun e Jezusit, dhe këmbët dhe trupin e tyre, i laj me gjakun e Jezusit dhe i mbrojmë të gjithë familjarët tonë, fëmijët tanë, niprit tanë, punët e tyre, punëdhënësit që kanë fëmijët tanë, që kemi neve, padronët, të gjithë i bekojmë, shtëpit ku ne jetojmë, i bekojmë në emrin e Jezus Krishtit. I bekojmë në emrin e Jezus Krishtit. Haleluja, haleluja. Po, motër Flora, vendosi duar tani në mezin tënd edhe mere shërimin në këtë moment. O, atë Perëndi, unë lutem, o Zot, unë lutem, Perëndi e shenjtë. Vendos ti duart e tua, o Zot, tek veshkat e motër Florës. Perëndi e shenjtë. Dora jote, o Zot, e fuqishme, le të çliroj energjinë e shërimit tani mbi veshkat e motër Florës. Në emrin tënd, Jezus, çliroje energjinë e shërimit. Merë dhimbjen me dorën tënde, o Zot, dhe e kryqëzoj në kryqin e Krishtit. E kryqëzoj në kryqin e Krishtit. Në emrin e Jezusit, unë i shpall veshkat e motër Florës, të shëruara, i laj me gjakun e Jezusit, i pastroj dhe çdo lloj infeksioni që ka filluar në veshkat e saj të dali jashtë,
të dali jashtë në emrin e Jezusit. Në emrin e Jezusit, unë e shpall motër Florën të shëruar, e shpall të shëruar, e shpall të shëruar, në emrin e Jezusit, them po dhe amen. Me besim, motër Flora, vendosi duart e tua dhe shpallit të shëruar. Duart e tua janë të bekuara, janë të vajosura, shpalle me gojën tënde. Disa ere e kam bërë dhe e kam marrë shërimin në moment. Me besim, vendosi duart mbi në mezin tënd të atje ku të dhëm dhe mere shërimin, në emrin e Jezusit. Zoti ta ka dhëm dhe ty fuqin. Në emrin e Jezusit, them po dhe amen. Ti e ke marrë shërimin. Amen, amen. E ke marrë shërimin. Haleluja, lavdia i qoftë Zotit. Lavdia i qoftë Zotit. Zotit a ka dhënë pushtetin gjithë se cilit. Kemi nevoj, kemi momente për lutje, por Zotit do zëmrën ton, do gojën time, për veten time, për fëmit e mi, do fjalët e mia, si Zotit të drejtoj. Si Zotit të drejtoj, gramos mirë mëngjes, mirë se erdhe. Lavdia i qoftë Zotit, haleluja, amen, në shekuj të shekujve, në shekuj të shekujve, lavdia i qoftë Zotit. Nëse ka ndonjë lutje tjetër, ta bëjmë dhe të bëjmë një lutje përmbyllëse për të gjithë, të falenderojmë Zotin për fjalën, të falenderojmë Zotit që na i mori të gjitha streset, të falenderojmë Zotin që ne jemi mirë dhe streset tona i ka marrë Jezusi në kryq. I mori Jezusi në kryq për ne. I mori Jezusi në kryq për ne. Amen, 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 amen. Motër vitore, vetëm Zotin a i ruan. Për dore le ti kemi. Unë jam, nuk e di, ma ka ngulitur Zotin në zemër. Për dore ta kemi, nëse Zoti jo nuk na ruan. Fëmijët tanë, ne nuk ruajmë do të asgjë. Jonida, mirë se erdhe, motër, mirë se erdhe. Zoti të bekoft, Zoti të bekoft. Haleluja, haleluja, haleluja. Lavdia i qoftë Perëndis. Lavdia i qoftë Zotit ton. Lavdia i qoftë Zotit ton për gjithë se cilin që luteni për motër Florën, sa bekim është në këtë faqe kur lutemi të gjithë, jemi të gjithë një frym, jemi të gjithë bashkë jemi. Lavdia i qoftë Zotit që lutemi të gjithë për motërën që dhe mori shërimin. Amen, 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 amen. Po pra i ligu gjithmonë do të të ndoj njërë me internetin, njërë me këtë, ndoshta ka qenë dhe interneti im, motër Flora. Se dhe edhe interneti im ka një 2-3 ditë, nuk e di se çka. Më ka vënë një ofertë, duan më ofroj një ofertë me giga limitati pa fund, por si duket ajo është më i avasht, nuk e kam iden. Nuk e kam iden, se unë ofertën time e kam me 100 giga më dalin sa duash, ka marrë dhe një numër tjetër. Mirë mëngjes vlagron, mirë se erdhe, mirë se erdhe, Zoti të bekoft, Gjustina, mirë se erdhe, mirë mëngjes. Jam lutur për Lominën dhe për të motër Agen që ndo që jam brëm, më ka zgjuar Zoti që në orën 3 deri në 5, jam lutur dhe me motër Mirandën bashkarisht, çfarë Zoti na drejtoj, jemi lutur, jemi lutur. Zoti ju bekoft, Zoti ju shëroft, Zoti ju mbrojt të gjithve një për një, familje tuaja, fëmijët tuaj, një për mbesa, babalar, nenat, gjyshet, çfarë do që keni në familje tuaja, gjaku Jezusit le të jetë mburoj, mur mbrojtës për të gjithë familje tona, për të gjithë fëmijët tanë, për të gjithë punët edhe fëmijëve tan, lavdia i qoftë Zotit, lavdia i qoftë Zotit. Motër Ermira, mirë mëngjes, mirë se erdhe, motër e bekuar, mirë se erdhe. Pra le të bëjmë një lutje për mbyllëse. Desdemona, mirë se erdhe, mirë mëngjes. Zoti të bekoft, të bëjmë një lutje, ta falenderojmë Zotin
që na bekoj me fjallën e ti, edhe unë u bekova shumë, Diana, mirë më ngjes, mirë se erdhe, dhe ti lëm radhën motër Diles, të bekojemi dhe me motër Dilen, mbas meje, e bekojmë motër Dilen, bekojmë shërbesën e saj, e bekojmë gjdo motër dhe vla që shërben në këtë kishë online. Haleluja, haleluja. O atë ne të falenderojmë, o Zotë, ne falenderojmë, o Zotë, për gudësimin që na ke dhënë, të falenderojmë për fjallën tënde të gjallë, për ushqimin që na dhe në këtë mëngjes. Faleminderit Perëndi dhe ne jemi të bekuar, ne jemi të ngopur me fjallën tënde Perëndi. Faleminderit që ti more streset tona, faleminderit që ne morëm paqen tënde, paqen që si që na e jep ti dhe jo si na e jep bota. Faleminderit për çdo motër, çdo vlla që ndoqi fjallën tënde, bekoj familjet e gjithse cilit, beko fëmijet e gjithse cilit, beko financat e gjithse cilit, bekoj ata që ka nevoj për punë, Zot, hapi portat dhe dyert e të ligut që ka blokuar dhe motrat dhe vlezrit që ka nevoj për punë, të gjejnë punë sot, të gjejnë punë sot në emrin e Jezus Krishtit. Zot, falenderoj, bekoj, shëroj të gjithë të sëmurët, vizitoj në këtë mëngjes në spitalet ku janë, vizitoj në shtëpit, ata që janë me temperaturë, ti themi në emrin e Jezusit, jashtë temperaturat, jashtë në emrin e Jezusit, falemderit o Zot për motrën time, për burrin e motrës që ti e shërove nga Covidi, falemderit për të gjithë ata, për maman e Mirandës, për fëmijët e saj, që ti o Perëndi i vure filtra në hund, fjetën në një dhomë dhe nuk e morën virusin, mamaja pozitiv, fëmijët e Mirandës negativ, falemderit Zot që ti e ai Zoti i gjallë që filtron edhe ajrin, na vë rrjeta, na vë filtra dhe ne nuk marim Zot, ne thithim ajrin e pastër, ne marim ajrin që ti do të marim ne Zot, ne o Perëndi të falenderojmë, sepse ti e ati ynë, ti e Zoti ynë i gjallë, falemderit, lavdia të përket ty, ne o Zot përlëvdojmë emrin tënd, jemi këtu të gjithë të përlëvdojmë dhe të ngrem emrin tënd o Zot, falemderit Perëndi, beko na këtë ditë sot, na beko punët tona, beko ushqimet që do ham, beko ujin që do pim, beko ecjet tona Zot, hyrjet tona, daljet tona Perëndi, ku do që të jemi, na beko, na laj me gjakun tënë, na mbro Zot, beko Zot të gjitha ta që ka nevoj për dekumenta, vullosi ti o Zot me gjakun tënë të Jezus, le të jetë gjaku jo të vull, mbi dokumentat e gjithse cilit, për qëndrim në vendet e botës Perëndisë shtoka jote, dokumenta o Zot për bashkim familjar, dokumenta Perëndi për qëndrime, dokumenta për punë, dokumenta o Zot që kërkojnë të punësohen për çdo lloj dokumenti, për patenta, për karta, për pasaporta, për gjithçka që kanë, në për avokat, në për gjykata që kanë o Zot, Perëndi e shenjtë të gjithë sipas atyre problemeve që kanë Zot, ti do t'i zgjidhësh sot. Ti do t'i zgjidhësh tek bitet tu të gjitha Perëndi. Ti do sigurosh financa për shkolla, për gjithçka o Zot që ka nevojë bitet tu o Zot. O Perëndi, derth o Zot zgjuarsin mbi fëmijët tan, derth mençurinë tënde. O Perëndi, derth paqen tënde Zot mbi fëmijët tan. Largo shoqëritë e liga nga fëmijët tan. I themi, larg duart satana në emrin e Jezus Krishtit, në emrin e Jezusit, largo duart nga fëmijët tanë, largo veset nga fëmijët tanë në emrin e Jezus Krishtit, dhe ne shpallim fëmijë të bekuar, ne shpallim familje të bekuara, ne shpallim që do t'i shërbejmë Jezus Krishtit, familje tona të gjitha janë të mledhura bashkë dhe do t'i shërbejmë Jezusit. Faleminderit o atë, faleminderit o Perëndi e shenjtë, beko Zot këtë faqe,
beko Zot të gjitha takimet që do të vinë. Tani beko e motër Dilen, beko fjallën e saj, beko takimin ora 10, beko takimin e guzhinës në 12, takimin që do jetë tjetër Perëndi për fëmijët, për adoleshentët, për çfarë do që janë. Zot bekoj ti Perëndi, laj me gjakun tant, mbroj o Perëndia im i shenjtë, në emrin e Jezusit, them po dhe amen, them po dhe amen, lavdia i qoftë Zotit. Ju bekoj në emrin e Jezusit, ju bekoj, ju dua me dashurin e Krishtit, Zoti ju bekoft që dëgjuat fjallën e ti, dhe Zoti ju mbuloft me hirin e ti të gjithë një për një, familje tuaja, fëmije tuaj, punë tuaja, shtëpi tuaja, një përmbesa gjithë shka që keni. Në emrin e Jezusit ju bekoj, ju bekoj. Amen. Amen, motra ime Manushaqe, amen. Të gjitha bekimet i marim nga Zoti ju, i marim të gjitha bekimet që Zoti ka për ne. Lavdia i qoftë Zotit. Ju bekoj, Zoti ju bekoft. Dhe mos haroni, Zoti ju do më shumë se gjithë kush tjetër. Zoti ju do dhe është në të djathtën tuaj. Është në të djathtën tuaj. Zoti nuk ju braktis as njëherë, vendoseni mirë, mbilleni këte, Zoti mua më do dhe ashtë në të djathën time, nuk më braktis, Zoti është besnik, bekime pa fund për të gjithë, emër për emër, Zoti ju bekoft, miru pafshim në takimet e radhës, bekime për të gjithë, bekime.